Kreu i qeverisë shqiptare Edi Rama në një intervistë për të përditshmen Financial Times ka kërkuar nga Komisioni Europian fillimin e bisedimeve për të antarësuar në Bashkimin Europian si pjesë e zgjerimit të Ballkanit Perëndimor për të përforcuar sigurinë europiane. Do të ishte shumë e çuditshme nëse Shqipëria nuk do të fillonte menjëherë negociatat, pasi ka bërë saktësisht çdo gjë që i kemi kërkuar të bëj. Ajo që duam ne tani është thjesht të shpërblehemi për atë që bëm dhe që procesi të jetë i ndershëm dhe i parashikueshëm. Në artikullin e Financial Times, kryeministri thekson se Shqipëria ka punuar fort në luftën kundër krimit duke folur për një progres mbres lënës në uljen e kultivimit kanabisit dhe numrit të vrasjeve, ndërsa sa i përket reformës në sistemin e drejtësisë, ai pranon se lufta kundër korrupsionit është një betejë e përhershme, por një fushat kundër korrupsionit në sistemin e drejtësisë ka sjell tashmë rezultatet e para. Edi Rama ka deklaruar se do të ishte çmenduri për Bashkimin Evropian nëse do të dështonte të përfshinte një rajon në qendër të rrugëve të migracionit, të cilit ja ka vënë syrin Rusia si një çmim strategjik. Moska asnjëherë nuk ka hequr dorë nga vlerësimi i rëndësisë gjeografike të rajonit, gjë që nuk shihet nga shumë në Bashkimin Evropian, me përjashtim të kancelares gjermane Angela Merkel. Është çmenduri të mendosh se Ballkani Perëndimor mund të lihet më një anë, le më pastaj jashtë Evropës. Marrëveshja me Greqinë për detin është një tjetër çështje për të cilën kryeministri Rama shprehur optimist për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve brenda muajve të verës. 70 vjet histori nuk do të jenë më pengesë në rrugën drejt së ardhmes, ka thënë ai. Intervistën për gazetën Financial Times, kryeministri e ka dhënë gjatë vizitës që zhvilloi në Bruksel. Ndërkohë, në muajin maj, liderët e bllokut do të takohen me homologët e tyre të Ballkanit Perëndimor në një samit të veçantë në Sofia.